18 dhjetor në vend të bashkimit duket se po e çon demokratët drejt ndarjes përfundimtare. Komisioni I rithemelimit të PD-s, ngritur nga Kuvendi Jashtëzakonshëm I 11 dhjetorit, ka thirrur në bazë demokratët në një referendum për shkarkimin e Bashës nga posti kryetarit të PD-s. Ndërkohë Basha dhe mbështetësit e tij do të mbajnë kuvendin e tyre me vendim të kryesisë së PD-s. Edhe pse nuk është zbardhur agjenda përveç se asaj që u caktua në mbledhjen e kryesisë, ku është nënvizuar analiza e gjendjes në të cilën është PD, pritet që edhe ky kuvend të mos ketë vetëm fjalime, por edhe veprime. Mbetet për t'u parë nëse artikulimet e Bashës se në kuvendin e 18 dhjetorit PD ndahet nga e shkuara, nënkuptohet pikërisht votimi për përjashtimin e Berishës dhe mbështetësve të tij. Ndërkohë ata që do të organizojnë referendumin kanë njoftuar ambientet ku do të votojë antarësia. Meqense sipas tyre Selia Blu është e uzurpuar nga Basha me njerëz të armatosur, sikundër edhe deg të caktuara në Tiranë dhe jo vetëm në raste të tilla, antarët do të votojnë në ambiente të përcaktuara nga organizatorët e degëve. Ky rregull do të jetë edhe për Sali Berishën, I cili si banor I njësisë 2 Tiranë, pritet të votojë në një prej ambienteve të zgjedhura, pikërisht pranë ambasadës amerikane në Tiranë. Duke qenë se aktualisht në selinë e Partisë Demokratike Selia është e uzurpuar nga persona të armatosur, të cilët nuk kanë asnjë lidhje me Partinë Demokratike, ftoi media ta bëjnë transparente këtë deklaratimin dhe të shkojnë ta verifikojnë, I kanë bërë thirrje organeve drejtësisë për ta verifikuar këtë deklaratimin dhe për të shmangur çdo lloj provokimi apo incidenti nga ana e Selis, nga ana e drejtuesve të Selis qendrore, ne kemi vendosur që të mos vëmë asnjë demokrat në situatë të vështirë. Nuk dihet se cilat do të jenë veprimet e Berishës pas mbajtjes së referendumit, pasi pas votimeve dhe shpalljes së rezultatit, demokratët do të duan të shkojnë në selinë blu. Kjo seli, siç po lehet të kuptohet nga deklaratat, por edhe veprimet, ku shumë dyer kanë brava të reja, nuk do të lirohet nga Basha I cili e quan nul. Vendimin e kuvendit të 11 dhjetorit që shkarkoi atë me 4.446 vota delegatësh. Ndërkohë Berisha paralajmëroi një protest kombëtare ditën e hënë, në shenjë revolte kundër vizitës së Vučić në Tiranë, në kuadër të projektit Ballkani I hapur.